Korablita, si parashtrues i interpelancës urgjente me ministrin e brendshëm, parashtroi pyetjet ku akuzoi se Shqipëria është shëndruar në një lazarat në të gjithë territorin, sa i përket kultivimit të lëndëve narkotike. Ministri i brendshëm Sandra Lesha i është përgjigjur për krimin dhe drogën në vendin tonë. E sipas ministrit, vetëm në vitin 2020 janë shkatëruar 30 grupe kriminale. Në nisje të seancës së sotme parlamentare, fjalën e mori deputeti i opozitës parlamentare Korab Lita, si parashtruesi i interpelancës urgjente me ministrin e brendshëm kërkuar nga një grup deputetësh. Në fjalën e tij, zoti Lita teksa renditi arsyet e interpelancës dhe parashtroi pyetjet për ministrin Leshaj, ku akuzoi se Shqipëria është shndërruar në një lazarat në të gjithë territorin sa i përket kultivimit të lëndëve narkotike. Ja vleti jeta e dhënë oficerit policisë për luftën nga kultivimi të lëndëve narkotike, duke parë se Shqipëria nga një pikë zezë që ishte lazarati u shëndrua një lazarat e tërë. Në këtë funksion, unë dua të i kam shtruar disa pyetje ministrit brendshëm. Zoti ministër, cila është situata dhe rezultati i luftës ndaj trafikut të lëndëve narkotike në vend dhe veçanërisht ndaj kultivimit të cannabis sativa? Cila është situata mbi ngjarje të rënda në vend, vrasje, gabitje e tjerë, janë shumë ngjarje që fillojnë me bujtë madhe dhe mbyllen me mungesë provash. Operacioni Task Force dhe operacioni Forca e Ligjit, cili është rezultati dhe i se cilit prej operacioneve dhe kush janë dallimet mbi objektin e punës me styre? Apo ka ndisën këto operacionet fillura me bujtë madhe si mjetë e presioni për kontingentet e krimit të kultivimit lëndëve narkotike dhe krimit ekonomik për t'i pasur në komandë në këtë vit elektoral, a rrezikon që përdorimi i këtyre metodave dhe personave t'i bëjë zgjedhje të ardhshme jo të lira e jo të ndershme? Çfarë mund të na thuash në lidhje me shoqërinë e rojeve civile private Iliran Security? A është kjo shoqëri një ndërmarrje që është krijuar për të hapur vende pune për mbështetjen e rilindjes? Në përgjigje të pyetjeve të deputetit të opozitës parlamentare, ministri Sandra Lesha e ka renditur disa parametra dhe shifra ku sipas tij ato paraqesin pasqyrën e kriminalitetit në vendin tonë. Lesha i tha se vrasjet kanë pasur ulje që prej vitit 2013, ku në 2020 niveli i tyre për 100.000 banor është 1.7 në krahasim me vendet të tjera të BE-s që e kanë 1.2. Në vitin 2019 janë regjistruar 58, nësa në vitin 2020 janë 44. Dhe du t'ju them që niveli i vrasjeve për 100.000 banorë në Shqipëri është në 1.7 për 100.000 nga 1.2 që është mesatarja e Bashkimit Evropian, pra kemi një tregus afër Bashkimit Evropian, ndërkohë që vende antare të Bashkimit Evropian e kanë këtë tregus shumë herë më keq se sa Shqipëria. Ministri vijoi edhe me punën e bërë nga OFL, për të cilën tha se deri më tani janë referuar 1.881 pasuri të nxjerra nga krimi. Krimi organizuar dhe këtu gjerasin t'ju shpjegoj keq kuptimin që keni me Task Force-ën dhe operacionin Forca e Ligjit, janë dy struktura të ndryshme. Task Force-a, Forca e Ligjit merret me hetimin penal kundër krimit organizuar, ndërsa operacioni Forca e Ligjit ka për objekt pasuritë kriminale të gjeneruara nga krimi organizuar. Pra janë dy çështje krejt të ndryshme. Duhet t'ju them që në vitin 2019 janë shkatruar 23 grupe kriminale në fushën e krimit organizuar, nësa 30 tila janë shkatruar në vitin 2020. Operacioni Forca e Ligjit, i cilit godet asetet kriminale, ka vazhduar me intensitet të lartë punën për të goditur, duke quar në një situatë të pa një orë më parë në Shqipëri. Ndërsa dhe për luftën kundër kanabisit, a i tha se këtë vit u azgjësuan më shumë bim narkotike se sa një vit më parë. Sa i përket kanabisit, ju referuat lazaratit dhe bëtë mirë që ju referuat lazaratit si një historie turshme në historinë e Shqipërisë. Duhet ju them që lufta kundër kanabisit ka shënuar rezultatet më të larta në tre dekadat e fundit të regjistruar në Shqipëri.